Me dorën që zgjatin, por lëmosh libër nuk shfletojnë. Lipim në për qytet edhe dojmë në për konta. Por sirë dhe puna që veç në një lagje në Gjakov, 169 fëmijë të moshave nga 9 deri në 16 vjeç mbetën jashtë sistemit arsimor. Tashmë në Gjurmë synon t'ju bie dhe institucioni avokatit të popullit me hetime të pavarura. Kemi nisur edhe ne këto hetime pas daljes në teren të kolegëve tanë atje dhe presim tani të grumbullojmë informacione, të analizohet legjislacioni. Të veçit e këtyre familjeve në Ali Ibra që ndër vite, disa e braktisën shkollën e një pjesë nuk u regjistruan asnjëherë, do të trajtohen me prioritet. Kur vije fjala, themi, tek fëmijët, natyrisht i bëtë nështë një vëmendje pak më e madhe, për të parë dhe për të rivendos ato të drejta të fëmijëve sa më herët që është mundur. Shifra nxjerr nga organizata Concordia konsiderohet shqetësuese edhe në Ministrinë e Arsimit. Është alarmante sepse gjithë ata që janë regjistruar në fazën e shkëput prej sistemit duhet me bashkëveprim me gjitha instancat me rikthyer në sistem. Këta thonë se sapo të marrin informacionin zyrtar mund të dalin me rekomandime, derisa edhe në nivel vendi as numri që braktisën shkollën veç në vitin e kaluar nuk është i vogël. 224 nxënës, arsimi fillore të mesëm të ulët që është arsimi i obligueshëm. Ndërka që arsimin e mesëm të lartë janë 1109 nxënës. Këto nuk hynë rastet që nuk janë regjistruar fare, për të cilët nuk ka evidenca. Të martën, Klan Kosova raportoi për numrin e lartë të fëmijëve të lagjes së banuar me rom, ashkali e egjiptian, që nuk e vijojnë mësimin, për të cilët Komuna Gjakovës ka deklaruar se ka nisur punën për ta bërë zgjidhjen.